Po më pak edhe mua, pse ti e ke me ti? Mu të më uazosh ti mund të ta mirë dashura ime. E di që po luash me, unë luaj më shumë. Mu të më uazosh ti mund ta mirë dashura ime. Ta mendoj. Ke pushuar edhe nesër se kur pres përgjigje. Nuk qetësohesh një gjysore tani për shembull. Po nuk mund se hysh në film e s'de dol më, s'de dol më. Po kur ti do kokrësh kur ne të shtrihem. Që mos të zesis dhe lë. Unë shkova të bëj bukë dhe mos më flisni fare. Mi u ka po po. Po zëmra ime. Se nuk e van këtë detyr kur po pastroja banjon. Që ti kaloja ato 4 orë duke mos folu. E jo tani. E këndo. Ishe të drejt që më theja jash pasaj pastron. Që ishe që nuk arrit të kontrolloj do të shë që hish. Vare s'pëthe. Këndo. S'pëthe. Dove që amore që vita. Na qanë kokën me këto shpreje vetëm për amore. Në mund këtë na i shpreje për karje. Mund të dhe do si ndo një shpreje për 100.000 euro shi. Ose për 200.000 kur Big Brotherit bëhë 6 muaj. Dhe ne dorim të gjithë asnjës do hiki. Jo jo, këto nuk e këtë garantuar. Kësë nuk është tjerë. Ma beso, që do e nuk është tjerë. Unë është i moshë më tregën, po tani nga të shjelë neve. Një të rrimë të të shumë të tjerë të ikin. Një të lutëm Klaudio. Po të shjelë. Në filtana që fjotë. A ma shjelë dhe një mua Klaudio. Unë vërtet do kisha ndetur, edhe pse më ka marë mali për njerëzi. Unë për shumë kam shumë punë jashtë, edhe nuk jam njeri papunë. Nuk dorë të shumë. Ju kur s'keni dënime, s'flisni fare, tani që keni dënime, vetëm po flisni, ju lutem pak qetësi, faleminderit. E di që është çështje e sigurt. Mos linan. Ju jeni pasoma më të mirë. Argentina. Po që këndon të Argentina. Ashtë do bukur, po. Ti evi shumë me vele, unë e vandër. Tyra jote të shëndeshme të shëndeshme. Po familia Kardasha njët për diska tjetër, shbeso se këto kam për në një qëtë të tirë. Ma boj të njëndjek edhe të qëndrëm sa më afer. Po du me shku me ty, po Kardasha nuk këndon. Po prish me lezetin më njëftu me eksoj. Edhe në po du me kënu, si kur jo. Kur nuk e ndjeja ma trupin ti. Vëllaj madh pashmu. Mund t'a vësi kërgjentia ramo. Kësht lindje t'ju që vrau. Mund t'a shpërtesh ma teksin që së përra që kish po t'a thoja. Se nuk e zvërthen. Dua t'a shikoj vetë. E posht një ondër. Ti vëshur me vele, unë dhe ondër. Tu të shëndërin si djel, ajo ftyra jo të ambëll. Diçka më ka pickuar. Porës që shimble shoferet të nanet me qëndër. Diçka më ka pickuar e kam një puqë që zeta që nuk sa më ofër. Ku të ka me? Po du me shku me ty në deti me shiju plajën. Mu prish me lezetin, mu njëftu me ekstazin. Po se më ndo gjithë mund të mos më thuaj se është e fatit kjo. Tu luftu me ekstazin. Qena, qoni na një këngë, ju lutem se po të shmëndemi. Sepse i, që orë. Kjo do të thotë. Tu rëziku lirin, për me siguru ka fshatin. Se do të të bërë punë pista, të rëziku lirin time, se po më kapën, për të asigurar ka fshatën për një të dy. Po se laj. E kuptova. Nuk është recitim. Më shurrofsh. Po shurrofsh ti. Po ti s'ke nevoj se ti. Ej! Pra dire, vaj madhë më fërë, pa e dhe do të priste. Vaj madhë më fërë. Klasja të pre, klasja mos vërtit ma ashtu të veshim. O zot, resi po më shëngon. Tani rini që ti. O zot, i ta që ati e duha ta në gjojnë, ajo pjerë.